mund të ruaj statukoja që ishte në çmimin e ilaçeve në treg. Dhe të gjithë e dim që ose kemi arritur në konkluzionet nga analizat krahasuese me vendet rajon dhe vendet tjera, që kishin të bëjnë me një treg të deformuar në Shqipëri, një treg që mbante çmime relativisht më të larta nga çmimet e vendeve tjera. Dhe kjo sepse në mungesë të një takse mbi ilaçet, një tatimi mbi ilaçet, dhe në kushtet kur buxheti i shtetit paguam për çmimin e ilaçeve, sa më i lartë çmimi, aq më i lartë rimbursimi që jep buxheti i shtetit në atë segment vetin, që shkon jo pak, po shkon në vit rreth 50, 80, 100, 150 milion euro së fundi, sigurisht që interesi për të ruajtur një treg jo transparent, jo konkurues ka ekzistuar në komitetin e biznesit. Në këto kushte ka qenë një iniciativë disa herësh me Ministrinë e Financave për të gjetur një instrument. Instrument të kontrollit dhe të hapjes së kompetitivitetit të kësaj industrie në tregun shqiptar. Nëse ta mbanim ende me parullat e mjekësisë falas të shtetit, baba që bën gjithçka në këtë vend, të një popullit të lumtur që merr shërbimet shëndetësore falas, që merr ilaçe me çmime pa të veshëti etj, do të mbetemi në këtë situatë që jemi. Që në tregun pa të vesh, në tregun pa taksa, çmimi i ilaçeve është 2 herë më i lartë se sa në Suedi 3 herë, se Flori është marrë me një analizë në vitin 2006-2007 për kohë gjatë. Kto janë parulla demagogjira. Nëse duam të adresojmë problemin, duhet futemi me instrumenta ekonomik. Ato që kanë bërë vende të tjera. Vendosëm të vëshën në masën 10%, që është çmim i reduktuar për të dhënë përgjigje dhe shqetësimit të zotit Malaj. Po, të gjitha vendet e anëtarit bashkimit evropian kanë TVSH mbi ilaçet. Mund t'ju përmend se jemi marrëkim Austria, Belgjika, Kipro, Çekia, Estonia, Finlanda, Franca, Greqia, Ungaria, Irlanda, Italia, Lituania, Luksemburgu, Malta, Holanda, Polonia, Portugalia, Rumania, Slovakia, Slovenia, Spanja, Suedia dhe Anglia. Të gjitha aplikojnë TVSH për barnat. I vetmi vend është Kroacia që ka 0% TVSH mbi barnat.